Në këtë ditë të martë, si çdo të martë tjetër ku po realizojmë rubrikën tonë Javore Avokati në studio, një rubrikë me të cilën besoj se tashmë jeni familiarizuar të gjithë ju, ku nga java në javë po trajtojmë dhe po diskutojmë në lidhje me temat e ndryshme. Sot do të flasim për hetimet në procedurë penale, kompetencat e prokurorit të shtetit, bashkë me avokatin Ridvan Kajtazi. Zotri Kajtazi, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit, mirë se gjeta. Zotri Kajtazi, si fillon hetimi në procedurën penale? Le të fillojmë me këtë dhe më pas hym në detajet e tjera. Faleminderit për pyetje. Sa i përket hetimit në procedurën penale, zakonisht hetimi fillon me një kallëzim penal që i paraqitet prokurorit të shtetit, varësisht prej kompetencës lendore ose kompetencës territoriale. Me paraqitjen e kallëzimit penal, prokurori i shtetit vlerëson kallëzimin penal. Bazën e kallëzimit, a ekziston dyshimi lidhur me atë kallëzim penal ose atë vepër penale për cilën i pandehuri ose i dyshuari ngarkohet. Dhe në shoh se ka bazë të dyshimit sa i përket kësaj çështje, prokurori nxjerr aktvendim në përputhje me dispozitat e kodit procedurës penale, nxjerr një aktvendim për fillimin e hetimit dhe ky hetim nuk kupton që është hetim zyrtar dhe fillon prej atij momentit. Cilat janë këto kompetencat e prokurorit të shtetit në këtë fazë të procedurës penale? Kompetencat e prokurorit të shtetit janë përcaktuar me ligjin për prokurorin e shtetit, mirëpo sa i përket çështjes së hetimit, kompetencat e prokurorit janë të rregulluara edhe në kodin e procedurës penale. Kryesisht kompetencat sa i përket procedurës hetimore janë, domthonjë që prokurori ka për obligim që transmeton të drejtat e pandehurit në procedurë penale, pastaj vlerëson gjitha provat dhe faktet që mund të ngresin dyshim të bazuar ose dyshim të arsyeshëm sa i përket veprës së caktuar penale, dhe pastaj varësisht prej veprave penale të cilat ndiqen sipas detyrës zyrtare me akt vendim të prokurorit të shtetit, prokurori ka kompetencë të ndërmarrë hetime të mëtutjeshme në bashkëpunim edhe me institucionet e tjera të sigurisë të cilat janë të ngarkuara me kompetencën për të realizuar hetime sipas autorizimeve të prokurorit të shtetit. Zotri Kajtazi, gjatë bisedës unë do doja që bashkë të merrnim edhe ndonjë shembull në mënyrë që edhe publiku, audienca ta ketë më të qartë shpjegimin të gjitha këtyre pyetjeve që do i parashtrojmë edhe në minutat në vazhdim. Sa zgjohasin hetimet sipas dispozitave të kodit të procedurës penale? Aktualisht, kodi i procedurës penale ka pësu ndryshim dhe për pak për një periudhë shkurt kohore do të hynë fuqi kodi i ri i procedurës penale. Mirë po sa i përket kodit procedurës penale i cili është aktual, i cili është në fuqi, hetimi penal ka një afat të caktuar, pra nga momenti kur merret aktvendimi për fillim të hetimit nga ana e prokurorit të shtetit, janë 2 vite, pra janë 24 muaj që i lejohet zhvillimi i hetimeve nga ana e prokurorit. Mirë po një gjë e tillë në një situatë të caktuar, ku ligjëzënësi në kodin e procedurës penale ka përcaktuar edhe disa dispozitat e tjera, ku ky hetim mund të zgjerohet ose mund të vazhdohet edhe për 6 muaj, pra gjithsej për një periudhë kohore prej 30 muaj. Pra 2 vjet e gjysë mund të zhvillohet një hetim ndaj një personi caktuar. Kjo dispozit ka pasur ndryshime me kodin e ri të procedurës penale dhe sigurisht që hetimi do të zgjatet edhe më shumë. Le të flasim pak bashkë edhe për rolin e avokatit në këtë çështje. Cili është ai? Roli i avokatit sa i përket procedurës penale, pra kryesisht roli i avokatit është mbrojtja e të drejtave në procedurën penale, të pandehurit në procedurë. Kryesisht roli i avokatit është zbashku edhe me të pandehurin të sigurojnë edhe provat të cilat shkojnë në favor të pandehurit, lidhur me dyshime që prokuroria i ka ngritur ndaj tij. Prandaj roli i avokatit është mjaft aktiv. Shkak që përveç që bën propozime sa i përket marrjes pyetje të dëshmitarëve ose marrjen ose sigurimin e provave të ndryshme sa i përket procedurës penale, i njëjti duhet të merr pjesë ose është i obliguar në rastet kur është mbrojtja detyrueshme që të merr pjesë edhe në intervistat ose në marrjen e pyetjeve që realizohen ndaj të pandehurit nga ana e prokurorit të shtetit. Këtu po flasim sa i përket procedurës hetimore. Me ngritjen e akt akuzës ose me ngritjen e aktit akuzues në gjykatën kompetente, pastaj roli i avokatit është që të përfaqësoj palën në procedurën penale dhe ka disa obligime dhe detyra që i përket avokatit për të mbrojtur ose për të realizuar një mbrojtje sa më të suksesshme sa i përket të pandehurit ose klientit të tij. Meqense edhe ju jeni avokat, me cilat raste ballafaqoheni më shpesh?
realisht rastet janë të ndryshme. Dalojnë njëri nga tjetri, besoj. Po, dalojnë edhe kur janë veprat penale të ngjashme, dalojnë për shkak se mënyra e kryerjes, rrethonat e kryerjes, karakteristikat e personit ose kryerësit, karakteristikat e viktimës, ndryshojnë pra sa i përket kësaj. Mirë po, ne si avokat ballafaqohemi me raste të ndryshme, kryesisht me vepra penale që janë vepra penale të rënda dhe që ndiqen sipas detyrës zyrtare. Me qenë se folëm sa i përket rëndësisë rolit të avokatit, ka ndonjë rol gjykatësi? Po, gjyqtari? Po, gjyqtari, po, gjyqtari ka një rol jashtëzakonisht rëndësishëm sa i përket procedurës penale, për shkak se me fillimin e hetimeve zyrtare nga anë e prokurorit të shtetit, po? Gjyqtari ose termi ligjor i cili është i përcaktuar në kodin e procedurës penale është gjyqtari i procedurës paraprake. Pra gjyqtari i procedurës paraprake është gjyqtari i cili bën në bazë në 23 të kodit të procedurës penale bën mbikëqyrjen e hetimeve penale sa i përket zhvillimit të procedurës hetimore. Po ashtu gjyqtari i procedurës paraprake ka edhe rol tjetër, pra kryesisht merret me çështjen e eventualisht nëse personi pandehur ose të pandehurit ndalohen dhe ndaj tyre kërkohet ose propozohet nga ana e prokurorit që caktohet ndonjëherë nga masat për prezencën e të pandehur, kryesisht paraburgimi, atëherë është gjyqtari i procedurës paraprake i cili bën shqyrtimin e kësaj kërkese të prokurorit ose këtij propozimi të prokurorit dhe vendos me akt vendim lidhur me caktimin ose jo të njerëz nga masat për prezencën e të pandehur në procedurë. Zotri Kajtoazi, cilat janë ato veprime të cilat mund t'i marë prokurori gjatë fazës së hetimeve, me qenë se po flasin sa i përket kësaj faze? Po, këtë pytje kësha me ndërlidhë me pytjen e mahershme që është bo. Që ndërlidhët me gjyqtarin? Po, jo, që ndërlidhët me rolin e prokurorit ose kompetencën e prokurorit. Kompetenca e prokurorit dhe veprimit të cilat mund t'i ndërmarë prokurorin në procedurën e timore, është një numër i madh i veprimeve që prokurori mund të ndërmerr. Prokurori mund të ndërmerr veprime që të siguroj prova të caktuara, që të autorizoj policinë, që të intervistoj dëshmitar ose palë të dëmtuara, të marr pyetje të pandehur të caktuar, pastaj të siguroj prova materiale, prova fizike që ndërlidhen me veprën penale, pastaj mund të urdhëroj ekspertimin e provave të caktuara dhe pastaj i ka edhe varësisht prej kërkesave që mund të vijnë nga institucionet e tjera të sigurisë, mund t'i kërkoj gjyqtarit procedurës paraprake, që të çojë njërin nga masat e fshehta teknike të hetimit dhe vëzhgimit, varësisht prej vlerësimit që bëhet. Këto masa mund të çohen edhe me urdhër emergjent nga ana e vetë prokurorit, pra është kompetencë e prokurorit, mirë po lëshohen për një afat ose për një periudhë kohore prej 72 orëve, me pastaj do të është obligim që të njëjta të konfirmon të gjyqtari procedurës paraprake i gjykatës për kace. Mirë po, prokurori mund të bëjë edhe një propozim tillë, një kërkes tillë të dërgoj të gjyqtari procedurës paraprake dhe ky urdhër për masat e fsheta teknike të timit dhe vëzhgimit lëshohet drejt për drejt nga ana gjyqtari procedurës paraprake. Zotri Kajtoazi, a mund të lidhet marveshja për pranimin e fajsisë nga i pandehuri në fazën e hetimit? Marveshja për pranimin e fajsisë është njëri nga institutet e reja në kodin e procedurës penale. Është një institut i cili është jashtëzakonisht lehtësues sa i përket zhvillimit të procedurës penale, si për të pandehurin, nëse për të njëjtin ka prokuroria ka mbledhur ose ka siguruar prova të mjaftueshme të cilat e krijojnë dyshimin e bazuar se njëjti mund të ketë kryer vepër penale. Në to rrethana i pandehuri në përputhje me dispozitën e 248 të kodit të procedurës penale ka për obligim që të konsultohet me avokatin e tij dhe të qartësohet për benefitet dhe rëndësinë e pranimit pranimit marveshës për pranimin e fajsisë, mirë po edhe pasohet nga pranimi i kësaj marveshje, për shkak se me pranimin e fajsisë i pandehuri e pranon fajsinë dhe heq dorë nga disa prej të drejtave të tij, dhe pastaj kjo marveshje kalon tek gjyqtari ose kryetari i trupit gjykues ose gjyqtari vetëm gjykues tek departamenti i përgjithshëm, nëse është vepra sipas kompetencës lëndore, dhe pastaj domthon gjyqtari vendos sa i përket marveshës për pranimin e fajsisë nga ana e pandehur. Nëse gjykata e pranon marveshën për pranimin e fajsisë, atëherë nxjerr vendim për kac dhe e shpall fajtor personin që ka pranuar fajsinë. Nëse gjykata vlerëson se marveshja për pranimin e fajsisë nuk është realizuar në përputhje me dispozitat e kodit të procedurës penale, atëherë domthonë nuk e pranon një marveshje të tillë dhe vazhdon shqyrtimi me shqyrtimin gjyqësor që është i përcaktuar sipas dispozitave të kodit të procedurës penale. Po hetimet, kur përfundojnë ato si pas ligjit, zotri Kajtoazi? Hetimet, ashtu si që cekë më lartë, që në bashkëbisedimin tonë, pas përfundimit
të periudhës 2 vjeçare, do të para përfundimit të kësaj periudhe 2 vjeçare ose nëse eventualisht shtyhen ose zgjatën për një periudhë për 6 muaj, prokurori i hetimit mund t'i përfundojë me aktvendim për pushimin e hetimit, në rast se nuk gjen prova me të cilat do të ngriste dyshimin e bazuar se i panderi ka kryer veprën penale. Në rast të kur prokurori siguron prova se i panderi ka kryer veprën penale, atëherë mbi bazën e dyshimit bazuar ngrit aktin akuzues dhe në këtë moment përfundojnë edhe hetimet. Akti akuzues me të gjitha provat dhe shkresat e lëndës i kalon gjykatës për shqyrtim dhe gjykim të kësaj çështje. Duke qenë se është një temë vërtet e ndihshme dhe këta minuta ndoshta nuk janë të mjaftueshëm për të diskutuar të gjitha çështjet që lidhen me këtë temë. Doni që përfund të shtoni diçka që ndoshta e kemi haruar kalimte? Ndonjë mesazh diçka? Faleminderit shumë për ftesën. Unë konsideroj që ky emision është shumë i rëndësishëm për edhe për qytetarët që sadopak të marrin informacione sa i përket çështjeve juridike. E konkretisht temën që sot e bisedum, është një temë mjaft e ndjeshme, është temë shumë e gjerë, dhe realisht ka shumë gjëra për t'u thonë, mirë po në këtë minut ne konsideroj që i kemi përmbledhur gjitha ato që janë të nevojshme për t'i diskutuar. Zotëri Kajtazi, kënaqësi që ju patëm sot. Faleminderit shumë për juve, kënaqësia ishte edhe ime.